Të qenit ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë ka qenë një nderi i madh për mua, tha ambasadori në largim Filip Kosnet. Largohemi bindur në aftësinë e popullit të Kosovës për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për të gjithë, tha ai përmes një postimi në Twitter. Ambasadori në largim shtoi se zëvendësi i tij, Nik Jacobi, do të jetë ngarkuar me punë deri në ardhjen e ambasadorit të ri në Kosovë. Mandati 3-vjeçar i Kosnet në krye të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë përfundon në fund të këtij viti. Ambasadori i ri amerikan në Kosovë është emëruar Jeffrey Hovenier, por ai duhet konfirmohet më parë nga Senati amerikan. Në një intervistë të mëhershme për Radion Evropa e Lirë, Kosnet kishte deklaruar se marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë nuk mund të arrihet pa kompromise nga të gjitha palët.